Pse demokratët e kanë braktisur Sali Berishën, humbjet, përçarja, bara e së shkuarës dhe kriza e një opozite që nuk po arrin të çlirohet nga hija e liderit të vet. Nga jashtë, Sali Berisha ende flet si njeriu që mban në këmbë opozitën. Por nga brenda Partisë Demokratike, pyetja është bërë më e rëndë se çdo slogan. Pse një pjesë e madhe e demokratëve nuk po e ndjekin më me të njëjtin besim? Pas humbjes së zgjedhjeve parlamentare të 11 majit 2025, pas përplasjes së gjatë mes fraksioneve, pas kostos politike të proceseve gjyqësore dhe pas refuzimit për të hapur realisht partinë ndaj një brezi të ri, Berisha për shumë demokrat nuk shihet më si njeriu i rikthimit, por si simboli i një rrotullimi pa dalje. Partia Demokratike nuk po vuan thjesht nga mungesa e pushtetit. Ajo po vuan nga mungesa e një rrugë bindëse për të ardhmen. Dhe pikërisht këtu nis largimi i shumë demokratëve nga Berisha, jo domosdoshmërisht si tradhti personale ndaj tij, por si lodhje politike ndaj një modeli që prodhon mobilizim emocional, por jo fitore vendimtare. Berisha mbetet pa diskutim figura më e fortë historike e së djathtës shqiptare. Ai ka bazën e vet besnike, strukturat që i qëndrojnë pranë dhe aftësinë për ta kthyer çdo betejë në kauzë politike. Por për një pjesë të demokratëve, problemi nuk është më forca e tij për të ndezur turmën, problemi është pamundësia e tij për të zgjeruar opozitën për te i bërthamës së vetë zgjedhjet e vitit 2025 e thelluan këtë perceptim. Socialistët siguruan mandatin e 4, ndërsa opozita nuk arriti të përmbyste pushtetin, pavarësisht klimës së rënduar politike dhe akuzave të vazhdueshme për korrupsion ndaj qeverisë. Kjo është arsyeja e parë e braktisjes, humbja e besimit se Berisha mund ta çojë PD-n në fitore. Në politik, besnikëria mbahet gjallë nga ideja e suksesit. Kur një lider shihet si aftë të luftoj, por jo të fitoj, fillon shkëputja. Jo gjithmonë me deklarata publike, por me heshtje, mos angazhim, ftoje, mos pjesëmarrje dhe me largim gradual nga entuziazmi. Arsyeja e dytë është përçarja e gjatë dhe e pashëruar brenda vetë Partisë Demokratike. Konflikti i nisur prej vitesh mes linjës së Berishës dhe krahëve të tjerë të PD-s e ktheu partinë në një fushë betejë të brendshme. Për shumë demokrat, energjia që duhej të shkonte kundër qeverisë u konsumua në luftëra për vul, logo, statut, mandate morale dhe kontroll të partisë. Në vend që PD të ngjante si alternativë qeverisë, shpesh u shfaq si një organizëm i mbyllur në krizën e vet të identitetit. Edhe debati i ditëve të fundit mbi të ashtu quajturin Neni Basha, që lidhet me mosrikandidimin e kryetarit pas humbjes së zgjedhjeve, tregon se brenda partisë nuk është zgjidhur ende pyetja themelore: a është PD pronë e një lideri, apo institucion me rregulla që vlen për të gjithë? Këtu qëndron një nyje e rëndë politike. Kur Berisha riktheu kontrollin mbi PD, shumë demokrat e panë si akt ringritjeje. Por me kalimin e kohës, një pjesë e tyre filluan ta shohin si rikthim në të shkuarën, jo si hyrje në të ardhmen. Partia nuk arriti të ndërtojë një kontratë të re me shoqërinë, me të rinjt, me votuesin gri, me profesionistët urban dhe me ata demokratë që duan opozitë të fortë, por jo opozitë të mbështetur vetëm mbi figurën e një njeriu 80 vjeçar. Arsyeja e tretë është bara e madhe publike që mban emri i Berishës në arenën ndërkombëtare dhe në drejtësi. Në vitin 2021, Departamenti Amerikan i Shtetit e shpalli Berishën dhe familjen e tij të ngushtë të papranueshëm për hyrje në SHRB, duke e lidhur me korrupsion të konsiderueshëm. Në vitin 2022, edhe Britania e Madhe ndërmori masa ndaj tij. Më pas, ndaj Berishës u ngritën akuza për korrupsion në Shqipëri dhe ai kaloi edhe në arrest shtëpie, para se të lirohej në fund të vitit 2024 ndërsa pret gjykimin. Vetë Berisha i ka mohuar të gjitha akuzat dhe i ka quajtur ato pjesë të një sulmi politik, por për shumë demokrat dëmi politik ekziston pavarësisht qëndrimit të tij. Kjo është thelbësore. Një pjesë e demokratëve nuk janë larguar sepse besojnë domosdoshmërisht çdo akuzë ndaj Berishës, janë larguar sepse e kuptojnë që me këtë barë mbi shpinë, ai e ka shumë më të vështirë të bëhet fytyra e një rotacioni të gjerë kombëtar. Në politik, perceptimi është armë. Dhe perceptimi se opozita drejtohet nga një lider i goditur nga sanksione, procese dhe polarizim ekstrem, i largon ata votues që duan ndryshim, por nuk duan të rikthehen te e shkuara. Arsyeja e katërt lidhet me lodhjen morale dhe politike ndaj modelit të vjetër të opozitarizmit. Berisha është mjeshtër i përplasjes, i denoncimit, i gjuhës mobilizuese. Por një pjesë e demokratëve kërkojnë sot më shumë se kaq, duan projekt ekonomik, reformë organizative, elitë të re, frymë qytetare dhe kulturë politike që nuk ushqehet vetëm nga zemërimi.
Kur kjo nuk vjen, partia mbetet në protestë të përhershme, por jo domosdoshmërisht në ndërtim të përhershëm. Në këtë pikë, braktisja nuk duhet lexuar vetëm si akt kundër Berishës. Ajo është edhe një akt dëshpërimi ndaj vetë PD-s. Sepse shumë demokrat nuk po largohen thjesht nga një kryetar, po largohen nga ideja se partia ka mbetur e bllokuar në një cikël ku humbja justifikohet, përçarja normalizohet dhe përgjegjësia shtyhet gjithmonë për nesër. Ka edhe një element tjetër që nuk duhet nënvlerësuar. Berisha mobilizon fort bazën, por njëkohësisht zgjon refuzim po aq të fortë jashtë saj. Kjo do të thotë se ai mund të mbajë të ndezur një kamp politik, por e ka më të vështirë të zgjerojë koalicionin shoqëror që duhet për të rrëzuar një pushtet të konsoliduar si ai i Edi Ramës. Dhe kur zgjedhjet prodhojnë sërish humbje, pyetja bëhet brutale: apo e mban gjallë Berisha PD-n, apo po e mban PD-n të lidhur pas kufive të tij? Humbja e vitit 2025 e bëri këtë debat edhe më të mprehë. Megjithatë, do të ishte gabim të thuaj se demokratët e kanë braktisur të gjithë Berishën. Kjo nuk është e vërtetë. Ai ka ende militant të fortë, mbështetje reale në strukturë dhe rol qendror në opozitë. Madje, vazhdon të ruaj kontakte dhe aktivitet në familjen e djathtë europiane. Por problemi politik sot nuk është nëse Berisha ka ende mbështetës, problemi është nëse ai ka ende kapacitetin të bashkojë ata që janë larguar, të bindë skeptikët dhe të rikthejë shumicën e humbur. Ky është testi që deri tani nuk e ka kaluar. Në fund, përgjigjja është e hidhur për vetë Partinë Demokratike. Një pjesë e demokratëve e kanë braktisur Sali Berishën sepse nuk shohin më të ai rrugën drejt fitores, por zgjatjen e krizës. E kanë braktisur sepse figura e tij mbetet më e madhe se partia. E kanë braktisur sepse partia është konsumuar në betejat të brendshme. E kanë braktisur sepse bara e së shkuarës është bërë më e rëndë se premtimi i së ardhmes. Dhe kjo është tragjedia e së djathtës shqiptare sot, njeriu që për shumë vite e mbajti gjallë, për shumë të tjerë po kthehet në arsyen pse ajo nuk ringrihet dot plotësisht.